Vesh 190 euro në bankë ka deklaruar Albini. Gjënabre, ma shumë po mjeni noti pe ministrave ti që zdull njoni me thonë që krye minister edhe dishin i ki prej meje. Jo rastisht po thamë ministrat e ti, ja, dini pse? Se nuk ishin të hek kesh pe i porave ta. A pëtëni me dit kush janë top 5 ministrat matë posër të krye ministri tonë Albin Kurti? Që për ju kalzojmë. Pozita e 5 shkon për ministrin e shëndetësis Arben Vitia. A e dini se Arben Vitis prej prillit 2021, kërë pati deklaru pasurin e ti, ati janë shtu mbi 12.000 euro në gjirologari. Vitis, nga hera e fundit që ka deklaru pasurin, i është shtu edhe një banes në vlerë 98.000 euro, e cila është në pronësit gruas e ti. Si pasuri të paluajtshme, si kurse në vitin 2021, a i ka deklaru edhe një shtëpi në vlerë 150.000 euro, 15 ori të rrallë në vlerë 250.000 euro, të dyja të trashëguara prej vitit 2003. Vitia edhe bashkëshortja e ti i kanë dy veturat të tipit Mazda dhe Suzuki, ku e kopin vlerën hiq më pak se 25.000 euro. Gruaja e ministrit Vitia i ka 86.000 euro borç në bank, të cilat detyrohet të paguaj për 12 vjet dhe thuaj se 10.000 euro huo. Pozitë numër 4 të ministrat më të posur të Kurtit e mbon ministri financave Hekuran Murati. Çka e bën më interesant nëse muj me thonë ministrin Murati për dallim prej ministrave të ti, të tjerë, është se aksionet që i ka të një ora në për kompanit të ndryshme si Tesla, Volkswagen, Netflix e tjerë. Murati ka deklaru se i posedon 4 letra me vlerë aksionet shoqërive tregtare në kompanit të ndryshme, 3 prej tyrave të vlera në vitin 2014, ndërso një tjetër në vitin 2020. Murati ka deklaru letra me vlerë në Tesla, 26.115 euro, në Allianz SE në vlerë prej 4.123 euro, në Volkswagen 3.039, si dhe në Netflix në vlerë 6.047 euro. Si pasurit paluajshme, Ministri Financave ka deklaru një banes në vlerë prej 38.000 eurove dhe një tokë në vlerë prej 23.000 euro, e vlerë në vitin 2017 prej kursimeve, ka që. Parot gaqme Murati ka deklaru se kombi 16.000 euro në dy banka në Kosovë. Së i përket posedimit të aksioneve në shoqëri komerciale, Murati ka deklaru një super pro në AOP ku ka 50% të aksioneve dhe një biznes tjetër 99 gjyra AOP ku pashtu ka 50% të aksioneve dhe këto. Përveç këtyre, Zotri Murati ka deklaru 13.060 euro pag neto që i merë nga qeveria, 924 euro më ditje, si dhe dividend vjetor me vlerë 270 euro. Shkojmë të pozita nr. 3. Prej që të bëhet ma interesant kjo gora se kush ka ma shumë pasuri prej ministrave të Kurtit. Atër, pozitën e 3 e zë ministri bujtësis Zotri Faton Peci. Ministri Bujqësis, Pëlltarisë dhe Zhvillimit Rural, Zotri Faton Peci, ka deklaruar në Agjencinë Kundër Korrupsionit se posedon 378.500 euro pasuri të paluajtshme. Ai ka bërë të ditur në formularin e pasurisë se ka një banesë, një shtëpi edhe dy toka. Peci ka një veturë që ka vlerën e 11.000 eurove. E 19.000 euro, Peci ka deklaru se i ka parot gatshme në bankë, ndërsa i ka ofër 8.000 euro detyrime financiare. Pozita e dytë, zdi a ju shkon me një bile emri, tek sa po e thëmë kush mënet me qenë pozitën e dytë, është Ministria e Ekonomisë, zonja Artone Rizvanolli, e cila ju e dini që ju kërkën të shtetorve me izolu shpia të tyne, sa nuk është bëhë të, do mund gjatë dimrit, përshka situate së rëndë energetike që kina di këgja shumë shtë mu përbohë me ta. Ministra Rizvanulli pasurin matë modhe e ka shtëri në përbonka,
ajo ka deklaru mbi 200.000 euro para të gatshme. Jo, mos menoni që te kjo shumë, hinë edhe poret e bashkëshortit, ja. Pa i numru poret e bashkëshortit, zonja Rizvanulli i ka mbi 200.000 euro para të gatshme në përbanka. Ajo ka deklaru një banesë të dhuruar nga prindrit, ku vlera e saj kushton 66.000 euro. Përveç kësaj, ajo ka dhe një vetur Renault në vlerë prej 16.000 eurove. Po vjen momenti, dëm, qysh është ajo muzika, kur fillon në mon drama e vërtet për numrin 1 të padiskutueshmin, ministrin më të posër të Albin Kurtit, është një dhe i vetmi Gjelal Sveçla. Pasuria e paluajtshme e ministrit Sveçla është gjithsej 1.250.000 euro, e cila përbëhet nga një shtëpi dhe një lokal. Sveçla ka deklaru në AKK shtëpi në vlerë 600.000 euro, e gjithashtu edhe lokalin në vlerë 650.000 euro, ku e ka në pronësi të përbashkët të trashëguar nga prindi i tij. Ministri Sveçla ka deklaru se pasurit të luajtshme e ka një vetur Audi e blerë me kredi në emër të bashkëshortes në blerë 3.100 euro. I pori me PB-s ka deklaru se gruaja tij e posedon aksionin në dy shoqëri komerciale. 100% e aksioneve i takojnë bashkëshortes ministrit, ku e ka një klinik dentale që quajtur Dhomi, në vlerë kapitale prej 6.000 eurove. Po ashtu, bashkëshortja Sveçlës në deklarim thuhet se i takojnë 50% të aksioneve në Dental Advanced Service Dhomi. Pra vlera kapitale deklaruar është thënë se është 100.000 euro. Lidhur me parat e gatshme të mbojtura në për institucione financiare, Sveçla i ka deklaru se i ka 1.222 euro e 51 cent, të cilat i mbon në ProCredit Bank në Prishtinë. Gjithashtu, ai ka deklaru se bashkëshortja e tij i mbon gjithsej 1.833 euro e 2 cent në bankën e njëjtë. Po ashtu, Sveçla ka deklaru se në emër të fëmijëve janë edhe 300 euro para të gatshme që i mbon në bankë. Ndërsa, sa i përket detyrimeve financiare ndaj personave juridik dhe fizik, Sveçla ka deklaru se ai edhe gruaja e tij kanë detyrime në ProCredit, ku ka thënë se vlera e mbetur e detyrimit të tij në bankën e Lartësekur është edhe 1.416 euro e 32 cent. Kozgjatja e këtij detyrimi është thënë se është 60 muaj dhe se qëllimi i këtij detyrimi Sveçla ka thënë se ka qenë renovimi i një shtëpie. Në të njëjtën bankë detyrim ka edhe gruaja e ministrit. Sipas deklarimit, detyrimi i saj i mbetur është 38.197 euro e 31 cent, në kozgjatje prej 60 muajve dhe se qëllimi ka qenë investim në biznes. Sveçla gjithashtu ka deklaru edhe të hyrat vjetore, ku ka treguar se poga me burim nga MPB-ja, pra Ministria e Punëve të Brendshme, është gjithsej 14.551 euro e 80 cent. Ai po ashtu ka thënë se nga po i njëjti burim ka pranu edhe 3.593 euro e 25 cent cash për meditjet e ti edhe otimet zyrtore e zhvendit. Ndërsa se për këtë bashkëshortes, Sveçla ka thënë se ajo i merë dy poga, njëre në kolegjin UBT në vlerë prej 14.000 eurove dhe një pok tjetër nga klinika që e ca këmërët në vlerë prej 5.500 eurove. Sveçla ka deklaru edhe poga për fëmijët, me cilët jeton bashkësi familjare, e cila pog ka thënë se është 4.420 euro. Burim i së cilës e ka deklaru se është nga kompania On Air Media. Lidhur me dhënat e tjera, i pori me PB-s ka deklaru gjendjen e policave të sigurimit jetësor në kompaninë e sigurimeve Iliria, ku ka deklaru se janë 3.250 euro për vetën e tij, edhe 3.250 euro për Merita Baroni Sveçla. Kjo ishte e gjitha
soj përket njerëzit e rrethuar të kryeministrit Kurti, apo ndryshe pra ministrat e qeverisë Kurti, shihemi në videot e tjera me një përmbledhje tjetër interesante. Deri atëherë, mirëmbajtje.